President Duka, përshëndetje dhe mirëmbrëma, faleminderit që jeni në këtë ndërhyrje live nga banesa juaj në Durrës. Megjithatë, një lajm shumë i mirë e shoh këtë të reflektuar edhe tek ju. Ndjeni një lloj lehtësimi sot paktën? Mirëmbrëma, mirëmbrëma të ftuarve, mirëmbrëma të gjithë atyre që na ndjekin. Vërtet është një lajm i mirë sepse do fillojmë të luajmë futboll pas shumë peripecive që kemi pasur gjatë këtij viti, pas pengesave nga Covidi, pas bojkotit. Tashmë të dielën do fillojmë të luajmë futboll në gjithë nivelet e garave në Shqipëri. Ky lajm, domethënë, ndërprerja ishte ndërprerje e sforcuar. Ai akti i bojkotit është ekstrem faktikisht, por gjithsesi është një mjet për të sensibilizuar dhe për të sjellë çështjet në tavolinë dhe për t'i afruar mbase palët për të zgjidhur për të mirën e futbollit. Një ndërprerje e sforcuar dhe akt ekstrem. Huazova këto dy fraza tuajat për të thënë që gjithsesi gjatë gjithsaj kohe ju si institucion e keni respektuar maksimalisht vullnetin e 10 presidentëve. Jo vetëm e kemi respektuar, kemi mbështetur faktikisht presidentët pavarësisht se nëpërmjet një mjeti apo nëpërmjet një ndërprerje jo shumë të pëlqyeshme për gjithë, por kanë bërë një sakrificë jo vetëm për vete, kanë bërë një sakrificë për gjithë sportin shqiptar në përgjithësi, për futbollin dhe për gjithë sportin. Kanë bërë mirë që kanë ngritur problemet, kanë sjellë në vëmendjen e vendim marrësve që jemi dhe ne. Është dhe sporti i cili meriton diçka dhe duhet ta zhvillojmë më shumë. Pas mënyrave të ndryshme, dialogjeve, pas bisedimeve, pas shumë takimeve, ata morën këtë vendim ekstrem për bojkot. Tash dhe njëherë, ne duhet i falenderojmë që kanë sjellë në tavolinë çështjen e gjithë sportit shqiptar, jo vetëm të kategorisë superiore. Jo vetëm të kategorisë superiore. E megjithatë, president, në një farë mënyre, perceptimi është i tillë. Unë do të ngacmoj pak, duhet të pyetur që i gjithë opinioni thotë që okay, në rregull është liga, po në gjithë këtë histori, pasaj është potenca e mekanizmit presidentit Federatës Shqiptare të Futbollit. Padyshim, thash që në fillim të kësaj bisede, kam thënë dhe e tjera, unë i kam mbështetur plotësisht, madje i kam iniciuar kërkesat më parë se sa të fillonte bojkoti. Nuk kemi qenë në të njëjtën mendje për mënyrat se si duhet të arrinim rezultatet, por kanë qenë, kërkesat janë minimale. Këtë nuk e them unë, këtë nuk e thon vetëm presidenti i ligës, por e thon dhe vetë vendimmarrësit që futbolli ka drejt, sporti ka drejt, por mënyra s'është kjo. E rëndësishme është që ne të arrijmë zgjidhjet, pavarësisht se mënyra mund mos jetë e pëlqyeshme nga gjithë. E rëndësishme është çfarë rezultati do arrijmë, a do të shërbejnë futbollit dhe sportit në përgjithësi për të ardhmen e tij. Unë jam i sigurt që nëse do kemi mirëkuptimin e plotë dhe miratimin e atyre kërkesave plotësisht siç janë kërkuar, madje edhe ndonjë gjë tjetër e shtuar më vonë, kjo është një gjëja më e mirë që i ka ndodhur sportit në vitet e fundit. Gjëja më e mirë. President, në djenin time, nuk di sa është e vërtet, po pyes për një konfirmim më shumë. Për para kësaj mbledhje sot me ju, keni patur një tjetër bashkëbisedim me kryeministrin ditën e djeshme, edhe në prezencë të disa presidentëve të superiores. Nuk di nëse është e vërtet, apo unë po shpik diçka. Ne kemi diskutuar vazhdimisht me jo vetëm unë, por edhe presidenti i ligës profesioniste dhe të tjerë për mënyrat, për propozimet tona. Këto nuk i kemi bërë vetëm në tavolinat e zyrtarve, i kemi bërë dhe publike, i kemi munduar të sqarojmë gjithë këndë për kërkesat që ne kishim dhe për të mirat që ato i sjellin sportit në përgjithësi. Kështu që pa dyshim që këto ditë kanë qenë ditë aktive, ditë takimesh, të cilat në përfundim na çuan që të marrim këtë lloj vendimi. Të marrim këtë vendim duke marrë parasysh domosdoshmërinë, siç e tha dhe trajneri i vllaznit që keni aty. Në një lloj mënyre trajnerët, futbollistët, sportdashësit presin me padurim pavarësisht
arsyeve të drejta apo të padrejta prisin me padurim fillimin e lojës. Futbollistët me ndërprerje gjatë është e dëmshme për to, sepse një ndërprerje e aktivitetit ka që gjatë i dëmton për të ardhmen e tyre, pavarësisht se ato kanë bërë stërvitje dhe ndeshje miqësore. Përpara dhe një lloj mirë kuptimi, një lloj angazhimi, e cila na bind që do na çojë në zgjidhjen e gjitha kërkesave që ne kemi bërë, morëm këtë vendim që menduam ne që është më e mira për lojën. Dhe pse u bindën? Realisht çfarë ofroi kryetari i qeverisë? Ofroi mirë kuptim për gjithçka, gjithë diskutimet, kur nuk gjen asnjë kundërshtar gjatë bisedave në tavolinë, kur gjithë thonë keni të drejtë, ne do t'i zgjidhim këto, por vetëm forma e bojkotit është e papërqyeshme. E papërqyeshme bojkoti ka qenë edhe për ne. I papërshtatshëm bojkoti, siç e thash, është edhe për futbollistët. Por realisht bojkoti ishte ai që e solli qendrën e vëmendjes dhe unë mendoj që e ka kshuar në rrugën e zgjidhjes. Tashmë unë dhe gjithë institucioni Federatës Futbollit do të vazhdojmë të shohim praktikat e domosdoshme për të çuar drejt realizimit tyre, që edhe me takimet më teshme me Ministrinë e Financave, me Kryeministrin, se jo, base mund kemi edhe në zhvillim më shumë me Kryeministrin edhe me gjithë pjestarët e sportit në ditën e vazhdim. Të ka bërë përshtypje presidenti në gjithë këtë histori, pati pak reagim, në fundit, ju e cekët në fillim që është një ligj, ishte një sipërmarje që nuk do ishte dhe nuk do ketë benefite vetëm për futbolin, po për sportin tërsi, po unë kam parë reagim të vakët nga Federata Sportive. Fatkeqësisht, ka qënë jo i vakët, po thua inexistent, me ndonjë federat, me ndonjë individ apo president që vërtet merret më shumë, të tjerët kanë reaguar pak. Kjo është një arsye më shumë që duhet të bëjnë këto ndryshime, sepse federatat janë pothuajse inexistente, të pamundura edhe të bëjnë deklarata, sepse ekonomia e tyre është e atillë që e kanë të vështirë që thonë realitetin. Në tavolina thonë, por publikisht e kanë vështirë. Kjo ndryshimi i këtyre ligjeve mbase atyre do të japi një frymarrje më të madhe financiare dhe do të krijojë një lloj pavarësie në vendimarrjen e tyre dhe në organizim dhe në thënien e realitetit. Edhe përpos kësajt, edhe fakti që në një vend tjetër, një situatë të tillë në frontin e parë, në vijën e parë bashkë me ju do ishte edhe Komiteti Olimpik, apo jo? Po ne s'kemi Komitet Olimpik, kështu që duhet vetë federatat të ngrinin zërin bashkë me Federatën e Futbollit. Thashë e kanë bërë disa federata, e ka bërë Federata e Mundis, presidenti i saj Martin Biba, e ka bërë Federata e Basketbollit, mbasi ndonjë zë sportisti, por nuk ka qenë një organizim i mirë. Këtë organizim total të gjithë federatave dhe të interesuarve apo të shoqatave sportive, duhet ta bënte Komiteti Olimpik Shqiptar, që siç ne e dimë është në një gjumë letargjik prej shumë kohësh dhe ka ato hallet e veta, zgjidhi problemet e prokurorisë apo jo, apo gjithë ato akuzat që i bëjnë njëri tjetrit, dhe nuk kanë asnjë sekond kohë që të mendojnë për sport. Fatkeqësisht asnjë sekond kohë, të paktën në një statement, në një deklaratë. Jo, kjo... nuk besoj se e shoh vetëm unë kështu. Fakti që nuk kanë qenë, jo vetëm në këtë situatë që çdo nuk ngeli faktor pa diskutuar rreth bojkotit, rreth sportit, i drejti pa drejt, kërkesat e drejta pa drejta, pa dyshim opinionet ndryshme, por edhe më parë, pandemia, vështirësia e gjithë shoqërisë në përgjithësi, por e sportit dhe çandi, e Komiteti Olimpik ka vazhduar gjumin e tij. Dhe nëse të ngacmoj shkurt, president... Realisht, fatkeqësisht, nuk kemi, është inexistent. Inexistent. Dhe në fakt, në këtë situatë lufte, zuria të qoshen e vetë dhe mbeti lojtarë pankine. President, do të pak të në shkurt, ligji sponsorizimit, do shkoj në pritshmëritë tuaja brënda dhjetorit në dinin time, shmar një loj angazhimi që do lëviz diçka? Kam bindjen që do të zgjidhen të gjitha ato që ne kemi diskutuar dhe kërkuar, dhe jo vetëm kaq.
të thash edhe ndonjë gjë më shumë, por ai ligji i sponsorizimit që realisht në një bisedë që kisha me kryeministrin, në fakt më tha, po ky s'ka ligj sponsorizimi, por që nga thjesht një fond për sportin. Realisht është një fond për sportin, është një fond mbi jetese që sporti ta ketë të siguruar nëpërmjet këtij ligji dhe mos të jetë peng i humorit apo i humoreve të politikës apo qeverisë. Të paktën ky është një lloj minimumi që siguron, mbijetesën, vazhdimësinë dhe organizimin e federatave, klubeve, e akademive dhe investimeve në sport. Dhe kjo mund të jetë, dhe kjo ju e thoni jo thjesht dhe vetëm mund të jetë, le të themi, zhvillimi që realisht do të zhbllokojë atë arterie deri tani të munguar financiare për futbollin dhe për sportin tërsi. Jo vetëm për futbollin, për sportin në përgjithësi, padyshim që ne kemi ngrejt zërin realisht për interesat e futbollit dhe faktikisht është sporti real që ka më shumë atlet, më shumë sportist në Shqipëri, dhe më thëmë sa që ka një klub futbolin nuk kanë gjithë në base një federate tërë nga sportet e tërë, dhe kjo është fatkeqësi, nuk duhet të themi me mburi. Shqipëria ka patur dikur gjithë lojët e sporteve, madje edhe me rezultatet mja, me masivitet madhë, volleyball, basketbol, atletik, e tjerë, ngritje peshe, mundje. Sot të thuaj se i kemi në nivele amatora apo me në inisiativë të ndonjë individi si që në zhvillim. Ky lloj fondit do të garantoj, thash, mbijetesën, zhvillimin e tyre. Padyshim që në këtë lloj fondit pjesa kryesore duhet i takojë futbollit, sepse ky është edhe sporti më i luajtur, sporti më me shumë sportist në Shqipëri. Dhe për ta mbyllur, president, këtë komunikim, ju biseduat ka përshtypjen ose jeni në djeni situata, i drueni faktit që, okej, mund të ketë një tjetër ndërprerje të futbollit, apo kjo s'ka lidhje apo duke e parë në rrugës? Uroj që futbolli dhe asnjë sport tjetër mos të ketë ndërprerje asnjëherë, dhe jo vetëm sporti, po asgjë nga jeta e shoqërisë tonë. Shpresoj që mos të kemi asnjë arsye që ndërpresim aktivitet, qoftë objektive apo subjektive, por kjo nuk varet vetëm nga ne. Uroj që të përmirësohet situata e COVID-19 në Shqipëri, uroj që të bie kurba dhe të rikthehemi në jetë normale, mos të kemi asnjë risk ndërprerje, madje të kemi dhe rikthimin e spektatorëve nëpër stadiume apo impiante sportive. Dhe impiante. Mirë, president, faleminderit. Faleminderit për këtë ndërhyrje. Faleminderit juve.